Tash jemi diku afër 100 punëtorë. Përvojën që e kemi pas në Holland me sjell në Kosovë. Veprimtari që në Ballkan nuk e bën askush. Më thojke: "Valon, qysh mër pe merr punën ti, ala si ki maqinat?" Ne jemi familja Hoti, Lumturi dhe Valon Hoti, jemi nga Rugova e Hasit, tash jetojmë në Prizren. Si gjithë mërgimtarët e hershëm të Kosovës, si shumica e shqiptarëve, në atë kohë, në vitet 70-ta, ndër mërgimtarët më të hershëm, baba ynë ka mërgu në Holandë. Një kohë ka punu vetë atje, ndërkohë gjatë kalimit viteve, e ka tërhek familjen në Holandë, unë kryesisht kam qëndru në Kosovë. Na në vitin 1992 kemi shku s'paru me nanën edhe vllaun tjetër edhe motrat.